Shqipëria do të vazhdoj të jetë faktor stabiliteti në rajon. Këtë mesaj e ka përcjell Ministri e Mbrojtjes Mimi Kodheli, komandantit të Forcës Aerore të Aleancës, Generalit Frank Gorenc, i cili ndodhet për një vizit një ditore në Tiranë. Gjatë këtij takimi u diskutuan çështjet e bashkëpunimit në kuadër të aleancës. Kodheli njohu generalin me zhvillimet e fundit në këtë ministri, si dhe në sektorin e sigurisë së vendit. Ministria e vuri theksin tek reformat legjislative dhe strukturore në këtë fushë. Komandanti Forcës Aerore të Aleancës vlersoi kontributin e Shqipërisë në angazhimet e saj si antare e Aleancës së Atlantikut.